ky është lajm shumë i mirë, por nga ana tjetër ne jemi të vetëdijshëm që duhet bëjmë hapa shumë shpejt për ta ristrukturuar gjithë sektorin në mënyrë që aktorë të një rëndësie kaq të lartë saç jeni ju, jo vetëm që të ndjehen mirë brenda kufirit të zonës, po të ndjehen mirë edhe në gjithë raportet me sektorin, sepse e dim që sektori ka qenë jashtëzakonisht problematik, jashtëzakonisht jo transparent, jashtëzakonisht i kapur nga interesa dhe fije që e kanë dëmtuar jashtëzakonisht shumë perspektivën e tij dhe kanë cënuar të ardhurat e popullit, ndërkohë që në këtë vi paralele, ju duke shpuar dhe duke nxjerr, ne duke garantuar rrugën e transparencës, do bëjmë të mundur që përfitimi i reciprok të jetë absolutisht i plot, aq më tepër pastaj që nafta këtu është një cilësie spektakolare dhe është një cilësi i ri për Shqipërinë. Dhe sot do të jetë një provë e rëndësishme që rezervat e naftës janë mjaftueshme, mbi të gjitha cilësia e naftës është shumë e mirë dhe potencialisht mund të rrisë prodhimin e Shqipërisë deri në 50% më shumë nga ç'është sot. Gjë që do të thotë edhe duke marrë parasysh të cilësinë shumë mirë naftës, në terma financiare do të thotë gati 70% të volumit të eksportit që më shumë të eksportit naftës sot. Do më thënë rëndësia e gjithë këti bloku. Qofse do zhvillohet ashtu si që duhet, në bazë dhe të investimeve të tepër serioze nga Shell dhe Petromanas, them do tjetë një lajmë shumë i mirë për Shqipërinë dhe një rritje shumë e madhe e prodhimit dhe më shumë të ardhura edhe për shtetin shqiptar në vetë vetë. Gjë shumë e mirë për gjithë industrinë naftës në Shqipëri. Dhe e kthen për mua Shqipërinë të paktën edhe nga diskutimet që kemi parë, e kthen Shqipërinë në një vend të rëndësishëm nafte dhe me këtë cilësi nga cilësitë më të mira të naftës të lehtë që ndodhen sot në botë. Momentalisht ka një bashkëpunim mjaft të mirë me autoritetet lokale që nga niveli i komunës, i prefekturës apo i qarkut në mbështetjen e operacioneve apo në dhënien e mbështetjes më tejshme për çdo lloj nevojë që operacionet kanë patur. Autoritetet qeveritare dhe nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, e cila është partnerja e Petromanasit në këtë marrëveshje, bashkëpunimi ka qenë mjaft i mirë dhe kështu që ne urojmë që kështu të vazhdojë deri në marrjen e rezultateve.